Tema tjetër që do e diskutoj me mësafirët, e kësa e radhe mësafirët do të kemi nga Feriza, i driton në Ramadani do të zhvilloj intervjisen, ka të bëj me vaksinimin e punëtorve shëndetësor në atë komunë. Po pra do të jemi më njerë me dritonin e përshëndesim atë dhe shojmë se si po shkon ky proces në qytetin e Ferizajt edhe me rrëthin sigurisht për stafin shëndetësor, por edhe nëse ka, si me thonë, hamendje, hamendësime ose hezitim nga punëtorë shëndetësor për ta marë ose jo vaksinin. Driton, mirë më ngjesi. Përshëndetje. Po, driton. Apo na dëgjon dritona jo? Nuk vini se për na dëgjon dritoni, po shpesoj që tash na dëgjon. Dritoni, mirë më ngjesi edhe njerë, përshëndetje. Mirë më ngjesi, nëse për të gjojemi, jemi praktu në Ferizaj për të parë se si është duke rjedhur procesi i vaksinimit dhe do të plasim me përgjesën shërbimit të vaksinimit në komunën e Ferizaj, doktoreshtë të Dritemini. Doktoresh, falinderit shumë për kohën dhe mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi për të gjithë teleshikusit e radio televizionit të Kosovës. Atërë si është duke rjedhur procesi i vaksinimit në komunën e Ferizajt, sepse dhjetë se është për shërbimin mjekësor. Ne jemi këtu në qendrën e mjekësisë familjare numër 1, të cilën e kemi përzgjedhur në qytetin tonë në Ferizaj. Së pari kemi filluar me aplikimin e vaksinës AstraZeneca anti-COVID-19, duke u bazuar në planin shtetëror të vaksinimit anti-COVID-19. Ne kemi filluar me safin shëndetësor, me prioritet të personelit sekondar të cilët punojnë në spitalin rajonal në qytetin tonë. Mirë po, pasaj kemi vazhduar edhe me vaksinimin e personelit shëndetësor të cilët punojnë në përqendrat e mjekësisë familjare. Dhe sa është, sa janë përgjigjur ftesës mjekët për të marrë vaksinën, sepse ishin disa dilema, do t'i marrin edhe është përmendur si domosferizaj se ka pasur dilema të marrin apo jo. Ne paraprakisht i kemi bërë edhe planifikimin e punëtorve shëndetësor të cilët dhe dëshirojnë të aplikojnë vaksinën AstraZeneca dhe në basë planifikimit të cilët i kemi dërguar në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, i kemi të regjistruar gjithsej 960 punëtorë shëndetësor të cilët do të vaksinohen dhe deri tani kemi pasur përgjigje aq të mira pozitive nga se edhe mund them se kam pritur me padurim që të vije vaksina AstraZeneca këtu në qytetin tonë në Ferizaj dhe është një përgjigje shumë pozitive. Mirë po ne kemi ende kohë edhe disa ditë që të përfundojmë në përgjigjësi vaksinimin e punëtorve shëndetësor të cilët punojnë në për institucionat shtetërore, pasaj me vaksinimin e personelit shëndetësor të cilët punojnë në për ordinancat private apo në klinikat private, dhe përgjigja është shumë pozitive, dhe është një e mirë së ardhur, të gjithë janë të interesuar. Doktoresh, deri më tani tha se një numër bukur i madh i personelit i është përgjigjur ftesës. Ka pasur ndonjë reagjencë, do thotë, kur e kanë marrur vaksinën, apo janë simptomet të rëndomta që ndoshta mund të jetë vaksina? Çdo herë duke ju referuar planit shtetëror të vaksinimit anti-Covid, ka qenë në procedurë edhe te ne që është aplikuar, se pas marrjes së vaksinës AstraZeneca, çdo personel shëndetësor është dashur që të pret një kohë që ka qenë e caktuar 20 deri 25 minuta dhe gjatë asaj kohe, të cilët kanë qëndruar në objektin ton, të cilët janë nisur edhe për obligimet e tyre gjatë ditës që i kanë pasur, nuk ka pasur ndonjë kundërindikacion apo ndonjë efekt i shprehur. Por edhe ata gjatë ditës, mirë po edhe ata të cilët deri tani janë vaksinuar, nuk kemi pasur ndonjë rast i cili është paraqitur me kundërindikacion apo me komplikimet e pas vaksinës AstraZeneca, edhe pse i kemi formularët e caktuar. Mirë po deri tani nuk kemi ndonjë rast të lajmëruar se ka pasur ndonjë kundërindikacion ose ndonjë komplikim pas marrjes së vaksinës AstraZeneca. Dhe tani jeni po shpresoj se jeni duke u përgatitur që të vaksinohen edhe popullata, sidomos ata persona që janë mbi moshën 85 vjeç. Patjetër se po, ajo është shtresa me prioritet pas personelit shëndetësor. Ne që nga sot kemi filluar të bëjmë telefonatat për pacientët të cilët janë të regjistruar në qendrën tonë nga mosha 85 vjeçare dhe do t'i thrasim me telefon nga se regjistrimet edhe ashtu kanë qenë. Do të caktojmë termine çdo herë duke ju referuar edhe rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik për shkak të rrugës së distancës mes grupeve që do t'i thrasim dhe ne do të planifikojmë edhe që nga data 11 të këtij muaji të vazhdojmë të thrasim me telefon edhe pacientët të cilët janë nga mosha 80 deri në moshën 85 vjeçare. Pacientët të cilët janë të regjistruar, ata janë të informuar se në momentin kur do të vijnë rradha e tyre që të vaksinohen me vaksinën AstraZeneca, ne do të i thrasim në telefon
dhe ata do të jenë të sigurë se do të përgjigjen, nga se edhe janë regjistruar me vetë dëshirë. Doktore, vetëm sa për informacion, do të thotë persona që më herët i keni ftuar, do të thotë publikisht që të vinë të regjistrohen, ata do të jenë me prioritet. Po, ajo ka qenë një informim që i kemi bërë përmes qendrës miqësisë familjare këtu në qytetin tonë në Ferizaj, mirë po nuk do të kenë përjashtim. Edhe pacientët të cilët nuk janë regjistruar, mirë po që i takon grup moshës me rrezik që është në bazë të planit shtetëror të anti-COVID-19, pra për pacientët që do të jenë mbi moshën 85 vjeçare, vaksinimi fillon që nga sot. Kërishë, unë të falenderoj shumë edhe për kundër angazhimet, por keni, pos kësaj keni edhe pun tjera, sepse vazhdoni me vaksinimin e fëmijëve dhe në për qendrat e tjera të mjekësisë familjare. Ju faleminderit shumë për kohën që ju e keni ndarë dhe për një aktivitet që thuja se i kemi kushtu një rëndësi ashtë madhe me angazhime dhe të stafit, mirë po nuk i kemi nashkaluar edhe vaksinimi i rregullt i fëmijëve, i cili është një prioritet i imunizimit për një ardhmëri të shëndetshme, të gjitha shërbimet në kuadër të vaksinimit funksionojnë. Doktoresha, ne faleminderit shumë dhe shpresojmë që të vinë edhe vaksinat edhe për tërë qytetarët e Republikës së Kosovës. Shpresojmë edhe ne, ju faleminderit, çdo të mirë. Pra, kjo ishte intervista që zhvilluam me përgjegjësen e shërbimit të vaksinës në komunën e Ferizajt, rreth asaj se si është duke rrjedhur procesi i vaksinimit kundër COVID-19. Studio. Po, drejton, faleminderit shumë. Faleminderit. E të dashur shikues, do ta kemi një pushim deri te edicioni informativ orës 9, e deri atëherë na e dëgjoj një këngë apo jo, Agra? Po shkojmë me marketing, jeri kemi disa sekonda dhe falënderime për ata që përkrojnë edhe programin tonë, kështu që e mandej e rikthejmë e i shpalosim edhe materialit tjera.